Gjyqtarët, kapitulli 21. Por njerëzit e Izraelit ishin betuar në Mitzpa, duke thënë: "Asnjë nga ne nuk do t'ja jap bijën e tij për grua një benjaminiti." Pasaj populli erdhi në Bethel, ku qëndroi deri në mbrëmje përpara Perëndis, dhe ngriti zërin dhe qau me të madhe, duke thënë: "O Zot, Perëndi i Izraelit, pse ndodhi kjo në Izrael, që sot të mungoj një fis në Izrael?" Të nesër me populli u ngrit herë në mëngjes, ndërtoi në atë vend një altar dhe ofroi holokauste dhe flijime falënderimi. Pasaj bitë e Izraelit thanë: "Cili nga fiset e Izraelit nuk ka dalë në asamble para Zotit?" Sepse kishin bërë një betim solemn kundër kujdo që nuk ishte dalë për para Zotit në Mitzpa, duke thanë: "Ai njeri do të vritet." Bitë e Izraelit ishin të hidhëruar për Benjaminin, vëllan e tyre, dhe thoshin: "Sot u zhduk një fis i Izraelit. Si do të bëjmë të gjejmë gra atyre që shpëtuan, sepse jemi betuar në emër të Zotit, të mos u japim atyre për grua asnjë prej vajzave tona?" Pasaj thanë: "Cili është midis fiseve të Izraelit, ai që nuk ka dalë para Zotit në Mitzpa, dhe ja që asnjëri nga Jabesi i Galadit nuk ishte ardhur në kamp për asamblen?" Në fakt u kalua në revist populli, u vure që në gjirin e ti nuk ishte asnjë nga banorët e Jabesit të Galadit. Atëherë asambleja ndërgoj atje 12,000 burra nga më trimat dhe u dha këto urdhër, duke thënë: "Shkoni dhe vrisni me shpatë banorët e Jabesit të Galadit, duke përfshirë gratë dhe fëmijët. Do të veproni kështu. Do të shfarosni çdo mashkull dhe çdo grua që ka pasur marrëdhënie seksuale me një burr." Ata gjetën midis banorëve të Jabesit të Galadit 400 vajza që nuk kishin pasur marrëdhënie seksuale me burra dhe i çuan në kamp në Shilo, që ndodhet në vendin e Kananit. Atëherë tërë asambleja dërgoi lajmëtar për të folur me bitë e Benjaminit, që ndodheshin në shkëmbin e Rimonit, dhe për të shpallur paqen. Kështu Benjaminitët u kthyen dhe morën ato gra që nuk ishin vrarë në Jabes të Galadit, por nuk pati mjaft për të gjithë. Populli ishte i hidhëruar për ato që i kishte bërë Benjaminit, sepse Zoti kishte hapur një të çarë midis fiseve të Izraelit. Atëherë pleqtë e asambles thanë: "Si do të bëjmë të gjejmë gra atyre që kanë mbetur gjallë, pasi gratë Benjaminit janë vrarë?" Pastaj thanë: "Njerëzit e Benjaminit që kanë mbetur gjallë duhet të kenë një trashëgimi, me qëllim që të mos duket një fis në Izrael. Por ne nuk mund t'u japim atyre për bashkëshorët e bijat tona." Me qenë se bitë e Izraelit ishin betuar, duke thanë: "I mallkuar qoftë ai që do t'i jap një grua Benjaminit." Atëherë thanë: "Ja, çdo vit bëhet një fest për nder të Zotit në Shilo, që ndodhet në veri të Bethelit, në lindje të rrugës që ngjiten nga Betheli në Sikem dhe në jug të Lebonahut." Kështu u dhanë këto urdhër bijve të Benjaminit, duke u thënë: "Shkoni dhe fshihuni në vreshtat dhe rrini e shikoni. Kur vajzat të Shilohut do të dalin për të hedhur valle në kor, ju do të dilni nga vreshtat dhe secili do të rrëmbej gruan e tij midis vajzave të Shilohut. Pastaj do të shkoni në vendin e Benjaminit. Kur etërit të vëllezrit e tyre do të vinë te ne për të protestuar, ne do t'u themi: na jepni, ju lutem, sepse në këtë luftë nuk kemi zënë një grua për secilin prej tyre. Por në rast se nuk ua jepni atyre as në këtë rast, ju do të jeni fajtor." Bitë e Benjaminit vepruan ashtu. Morën gra sipas numrit të tyre midis valltareve. I rrëmbyen, pasaj u nisën dhe u kthyen në trashëgiminë e tyre. I rëndërtuan qytetet dhe banuan në to. Në të njëjtën kohë, bitë e Izraelit u nisën që ande, se cili shkoj në fisin në familjen e ti, e që ande se cili u këthye në trashgimin e ti. Në ato ko, nuk ishte asnjë mbret në Izrael, se cili bënte atë që i duke e drejt në sytë e ti.